Ibn Xhevzije ka një libër të shkruar Tariqul Hijratain. Rruga e dy hixhreteve. Pra me bo hixhret te Allahu dhe te pejgamberi alayhi salatu selam. Të nderuar xhematli shpesh herë na për shembull. Dojna me e zbatue një urdhër të Zotit dhe një urdhër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A ka mundësi këta me e bo duke bashku mes dëshirave dhe zbatimit sunetit? Jo. Patjetër është me lanë diçka prej dëshirave për me zbatu sunetin e pejgamberit alayhi salatu selam. Për shembull, vëllezër, Këtë që këtë harmoni të Ramazanit, knaqësi të Ramazanit, Allah e bëftë kabul për neve, këtë shidet të Ramazanit, kush na e ka prue? Muhammed a.s. Këtë që këtë atmosferë, a nuk është e turpshme që pi muslimanve ende ka që nuk e njofin Muhammedin a.s. qysh duhet? Kush është ai? Çfarë njeri ka qenë? Si ka jetue? Çfarë sunete ka? Çka ka veprue? Çfarë fjalë ka thanë? A nuk e turpshme kjo? A nuk e turpshme na që këtë jetë që na e gëzojna prej Zotit Xhele Xhelaluhu, mos me njoftë krijuesin tonë? Për shembull, vëllezër. Nëse një njeri e përdor iPhone-in, apo Samsung-in, çka do që përdor, apo një veturë, apo a i shkon, shembull, begati me pas, edhe nëse e kishe taku këtë çka e ka rregullue, do më shumë, unë e kam bo iPhone. Sa njeriu përdor pajisje dhe gëzohet kur e njeh, thot, filan e ka maru, filan firma. Madje njerëzit hinë n'zanka cila ma e mira kjo firma, ajo firmë, se nga njohuri që i kanë për firmat. A ka zanka te njerëzit me thonë, unë e njoh Zotin më mirë. Unë njoh Allahun ma mirë, sikur që i tha Jakubi alayhi salatu wasalam bijve të vet, inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Unë e njoh ma mirë Allahin se ju. Unë e njoh ma mirë Allahun xhelalu se ju. Andaj, a ka njerëz vëllezër që për shembull shtyjën bëjnë gara kush e njeh Muhamedin sallallahu më mirë? Ama gara pozitive, jo gara negative, jo për të përla, jo për të kriju grin, grindje dhe, dhe nervoza dhe zanka, po për ta ndjek Muhammedin a.s. Andaj, pa bo hixhret pi dëshirave tona, s'mujna na me ndjek Muhammedin a.s. Pa i lanë gjëra që ti i do. Shiko, Musa a.s. u dash me lanë, kjo kanë i rrit në pallat. A di sa zor a me dalë pi aty? A na s'un po dalna pi dy dhomave me pi qaty? Apo, sa njeri për shembull e thirra hayya ala sala, thot ma mirë qëtu. A te shpia ma mirë, apo? Në pallat u rrit Musa, u dash me lan. Pse? Ama që këtë pallat çka e ka lan? E ka lan nanën, vllaun, nanën, babën, vllaun, motrën. Ha, e ka lan edhe atë mëndeshën e cila e ka rrit, atë kujdestar Asijen, i ka lan këtë këto të mira në kamë u nis për Medjen. A shkon kjo huq te Zoti? Jo.